pse s'pushon pak ca ditë? Ja, Po e pushoj, të lam ty të pushoj 10 ditë. Të erdhi pastaj mesazhi. Të lam ty të pushoj 10 ditë. Vazhdo si fillim të keqen, se ishe mirë. A po i tham, vazhdo kështu si je, i tham. Mos i ul puplat. Shqyem sytë ne kur i tham vazhdo kështu si je. Urdhëroni? Shqyj më shumë, prit se ka dhe më. Ka. Po. E më mirë do presim ne. Se ti ngele, më çave veshët, më çave këtë, më çave atë. Ushqeva nga kjo, ushqeva nga sytë, bëra këtë, bëra atë, se ça flet ti, ti s'di ça bën më. Na ka çarë tajaren kë. Ti je në... Na çau tajaren. Ti je zemra ime, Rozi, ti je në konkurrencë, ti me ditët e tua të izolimit. Nuk je në konkurrencë me njeri tjetër këtu. Tajaren. Sa i bezdis je o vlla, s'e kuptoj që je shumë i bezdis. E, unë këtu kam ardhur për t'ju mbajt me fresk juve. Je i bezdis shumë o burri i dheut. Po. Pa, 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 pa. Sa keq që kam dalë nga parashikimet se kam ardhur. Si morrja, ngjitesh aty po dhe nuk të ikën. Nga morr në plesht. Si morr. Nga morr në plesht, morr më mirë. Morri keq fare. Se morri rri te njerëzit, pleshti rri te po, po. pulat. Si morr. E te macet. Si e kemi ndonjë nga ato krona ta heqim. Mani me që zeshim mora kur ishim kalamaj, na krifshin nonat tona, është i krerë që... Se i kam pas flokët shkurt. Është i krerë që... Ama që zesh mora ti ti e morr vetë, morri nuk ze morr. Kujdes se mos zë tani. Po ti s'i ke zënë morrat kur je plesht. I ke zgjat çimkat. Hec hec qarkullatu në atë plera. Parazite. Parazite. O parazite e vogël. Hajde, drejtohu, bëje, bëje çika të si e bënte ai dje. O parazite e keqe. E të këputi ai dje, të këputi. O parazite e keqe. Të këputi. E majte portokallin një sezon. Ti paraziton, ti paraziton në situatat e të tjerëve. Ti paraziton në situatat e të tjerëve, se vetë ti s'ke kriju asnjë gjë këtu. Ti edhe në prime kur del, del për të folë për tjerët. O vërsulu, o vërsulu. Dhe thua pastaj për Gertën. Vërsulu. Ti zemra ime nuk je në konkurrencë as me Gertën as me njeri këtu. O vërsulu. As me mua, as me Bonën.